Eksportet bujqësore kanë arritur vlerën e 500 milion dollarëve për 3 mujorin e parë të vitit. Kjo shifër u bë me dije nga ministrja Frida Krifca, e cila nga panairi ndërkombëtar Ditët e Bujqësisë, tha se 2023 do të jetë viti i këtij sektori. Shifrat e fundit të eksportit flasin për një qëndrueshmëri të rritjes së eksporteve tona. Tremujori është mbyllur, tremujori parë i vitit është mbyllur me një shifër përsëri në rritje krahasimisht me vitin e kaluar, i cili ishte një vit rekord i eksporteve, 500 milion dollarë eksporte të prodhimeve bujqësore. Ky tremujor është mbyllur me një rritje për 7.6% në sasi dhe mbi 80% në vlerë. Ndërkohë, nga kjo e hënë, 2000 fermer do të kenë mundësi të tërheqin naftën falas. Jemi gati të shpërndajmë subvencionet për skemën kombëtare të mbështetjes ekonomike për vitin 2023. Janë vetë 2000 karta të premtuara për skemën e naftës gati dhe do të vijojmë kështu derisa të shkojmë numrit të përfituesve deri në fund. Krifca i bëri thirrje agrofermerëve të aplikojnë në programin IPA 3, i cili pritet të injektojë rreth 146 milionë euro në bujqësi.